Përshëndetje gjithë miqë, mirë se vini në studio live edhe ditën e sotme në transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17 deri në 18:30. Ndalemi padyshim te një lajm i minutave të fundit ku pritet një protestë nga organizata të ndryshme e cila do mbahet te kryegjyshata botërore kundër asaj që ka qenë një deklaratë fort nga Zoti Rama për të shpallur shtetin sovran Bektashi. Dhe pikërisht për këtë do flasim në këtë pjesë, por pa haruar padyshim edhe protestën që do ta ndjekim dhe do ndalemi edhe te situata politike. Do flasim për situatën brenda kampit të djathtë ku ka patur jo pak përplasje brenda kampit opozitar në Lezhë, do flasim edhe për Partinë Socialiste, deputeti që duam dhe iniciativa të tjera. Por para se të kalojmë te të ftuarit dhe te kjo protestë që pritet të fillojë pas pak, shkurtimisht do ndalemi te titujt me zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Banka e Shqipërisë shtrëngon kushtet për dhënien e kredive të shpejta, nuk do t'jepen mikrokredi për 18 vjeçarët. Askush nuk mund të ketë më shumë se 2 mikrokredi një herazi dhe nga ora 22 deri në orën 7 të mëngjesit nuk do aprovohet asnjë hua. Mjeku Gens Byrazeri, kushurish ministrit Ilir Beqaj, dëshmoi për 4 orë në komisionin hetimor si antar i grupit të punës për koncesionin e sterilizimit. Gjatë marrjes në pyetje, ai e cilësoi KLSH-n të paaft për të kuptuar nevojat e mjekësisë. Në prag të vitit elektoral, PD-ja nis takimet me aleatët. I pari në Selim Blu ishte Ilir Meta, që Report TV mëson se nuk ka patur qëndrim nëse duhet të dilet me një listë apo i vetëm me logon e PL-s. Javën tjetër PD-ja do ketë takime me Mediun, Dulen dhe Dukën. Një rrjet i gjerë prostitucioni po vepron në Tiranë me vajza të huaja. Imazhet e tyre reklamojnë në faqen e Skor Tirana, ndërsa në terren ndjekin dy vajza ruse dhe ukrainase, të arrestuara tashmë nga policia. Parat i marrin personat që fshihen pas Skor Tirana, por ende nuk janë zbuluar. Nga janari vitit 2025 ndryshojnë rregullat për siguracionin e makinës. Në varësi të vitit makinës, moshës së shoferit dhe skedës së tij, nëse ka aksidente ku nuk ka dalë fajtor ose ka dalë fajtor, siguracioni do të kushtojë më shumë. Forcat izraelite rinisin një tjetër sur ndaj Libanit duke goditur kryeqytetin Beirutin. Sipas mediave të huaja, janë 6 të vrarë dhe 15 të plagosur. Për mediat amerikane, presidenti Herzog thosë se Izraeli nuk ka ambicie për të pushtruar Libanin. Një ditë pasi UEFA pranoi gabimin e arbitrit Taylor në çerekfinalen evropiane duke mos e cilësuar penalti prekjen e topit me dorë nga Kukureja, ka reaguar Toni Kroos. Gjermani me ironi thotë se i takon atij të quhet kampion Evropë.